Lufta kundër kultivimit të bingëve narkotike ka mbledhur një takim të përbashkët drejtuesit vendor, duke qenë se situata edhe këtë vit është problematike. Kryetaria e bashkisë Vultan Ademi pranoi se Shkodra është potencial. Prefekti Paulin Radovani kërkoi më shumë kontroll edhe ndaj administratorëve apo kryeplegjve. Ka probleme lidhur me zbatueshmërinë e ligjit për bimët narkotike. Vazhdon të jetë edhe sot. Për sa kohë që janë identifikuar raste, dhe në këtë kontekst do duhet që të jena më afër me mujt, me batmujtën që ne të reduktojmë dhe sigurisht veprojmë hap mas hapi, jo vetëm për paraanalimin, por edhe me hapat e tej më tejshëm për reduktimin e këtij fenomeni në Shkodër. Duhet paraqes vështirësitë, sigurisht bëhet fjalë për zona të varfëra, po flasim për territore ku ekonomia dhe familjet janë në gjendje shumë të vështirë. Unë mendoj se ekziston mundësia që pushteti lokal, në rastin konkret Bashkia e Madhe e Shkodrës, të shtron një autoritet më të madh, një kontroll më të madh, një presion më të madh me drejtuesat e njësive administrative dhe kryeplegjet, me kënë se është e pa mujtën, pa bashkëpunimin e tyne, pa asinën e tyne, nuk të mund të arrim atë që duhet arrim për mas me kultivu bim tila narkotike. Mujtë me zhvillu aktivitete e vëtërizë e malor, ja thjesht për leksion, a për nëj aqë fermerë sa mund të bëhat atje për donacion për minimum këta zona. Drejtori i policisë Lorenz Pangani ka tha se policia e vetme nuk e lufton kanabisin. Edhe situata e këti viti në drejtim kultivim pirmatike për aqitet problematike. Policia e vetme nuk mund të luftoj do të ashtu si që duhet, ashtu si që duhet të kultivim pirmatike. Unë mendoj se organizimi i ri i pushtetit vendor dhe ndarja administrative me vjali shërben më mirë duke mbarë përgjegjësitë përbashkëta e shërben më mirë për andalimit dhe luftës kundër kultivimit narkotike. Ne shikojmë që njerëzit janë shpëngullur në zonat e thella malore edhe përhapin territore, po i bëjnë gati edhe tani janë në fazën e kultivimit e hedhjes në tokë të bimëve narkotike. Administratori i pultit në Dugagjin Tom Marku tha se po evidentohet lëvizja banorëve atje, por edhe tokat e tyre dhe pronësia. Çdo banor, pra që ka lëviz ose që banon, dhe të firmohet se në listën që ka tokën në ngarkim edhe pronat në ngarkim që nuk kultivon. Që ose në i banor që ka lëviz, në kush ka tentu që në tokë ti të mija dhe nëse të ashtu, dhe të vetë me njëherë ndjeni nga punëtori i policisë edhe nga do të bëhet identifikimi nga punëtori i policisë dhe nga grupi i ngritur që kërësohet të çdo fshat nga kryeplaku, krahas shtabit që ngrit pranisë administrative. Gjatë këtij takimi kanë diskutuar edhe përfaqësues të tjerë vendorë të policisë, duke thënë se vetëm përmes një bashkëpunimi të gjitha palëve mund të arrihet në minimizimin e parcelave të mbjella me drogë në zonat e thella malore.